إِنَّ اللَّهَ لَا يُخْلِفُ الْمِعَدْ. Allahu nuk e thën premtimin. Cili është premtimi Allahut Gjella Gjelaluhu? Premtimi Allahut është se mëshira e ti është më madhe se sa, ose më i madhë mëshirimi i Zotit është më i madhë se sa ndëshkimi i ti. Premtimi i Zotit është se kushdo që ka ik nga kjo bot duke i njësuar Allahun, njët vetëm, duke pranuar profetin Muhammed a.s. Kur'anin, hadithet, besuar botën tjetër, ka besuar ringjalljen, çardo që të ketë bën njët në kësaj bote, i ka shanset që Zotit ta fali më njëherë ta qojnë gjenet, po edhe po nuk e fali më njëherë, një ditë fundi ti do tjetë gjeneti, se Zotit e ka vullosur në Kur'an kur tha, inna Allahe la jaghfiru a ju shreke bihi, wa jaghfiru ma dune dhalike li menjesha. Allahu shirkun e idhujtarin nuk e falkur, mohimin, nuk e falkur, ti bësh ortak Zotit, nuk e falkur, besosh se ka më shumë se një, nuk e falkur, të mohosh Islamin apo Kur'anin apo hadithet, nuk e falkur, të mohosh botën tjetër, nuk e falkur, e nëse njëri nuk është në këtë pjesë edhe nuk mohon, veje pak të, si shtot populli vath në vesh, dhe nuk mohon diçka nga feja e Zotit në basi e din, që kjo është fe, ky njeri ka shpresa se do të falet, ndoshta me njëherë shkon xhenet, Zotit është i madhë, mëshira Zotit është e pa imaginushme. Po edhe po nuk shkoj me njëherë në xhenet, ndoshta do të vuj për një ko, ama një dit për fundimi ti do tjetë xheneti. Edhe nëse mund të vuj për një ko të caktuar në zjarë xhenemit.